atje merë 5.000 evra muin, edhe ka për vetë edhe për familje. Po e kom në gjallin atje në Gjermani. Gjallin e kinë Gjermani? Me vizë. Me vizë, edhe pa, e ka rrugën 5.000 euro. 5.000, muj, mi qërë mua ka 200. A po mendon që ka punë mjaftushën, por rinia nuk po doj me punu? Ja, me pas punë punoj rinia. Qërë në ndimi ki për rinin sot, a ka ndryshu apo është njëjtë se qka qenë dikur? Kur s'ka ndryshu, kur gjë heqë? A me ndonë që ka hu pak respekti? Ka hu me ka kejtë. E pse po me ndonë sot? A me ndonë që liria e ti për të ka hu për respekti? Po, liria pa punë, po ikin, po shkujnë tjetër shtetë. A është në regullë kjo që është vërë? Nuk është mirë. E kush është fajtori kretë kësoj? A me ndonë që të pak prindi është fajtori? Ja. Prindi s'ka fajë. Po qeveria ka fajë. Pse? Pse si pënsonë. Trit. A po mendon që ka punë mjaftushëm, por rinia nuk po doj me punu? Ja, me pas punë punoj rinia. Janë të shpia vetë ditë për ditë, shkojnë punë, kthejnë të shpia. A tëre, pse po e lojnë vanin e vanë? Pse, pa punë. Pa punë. Me... Pa parë. Po mendon që atje është puna ma e mirë, të ardhat më mira. Ma mirë, atje e merë 5.000 evra mujnë, 1.000 banesë. 500 i hanë, jesin 3.500 euro në gjepë, edhe ka për vetë edhe për familje. Po. Edhe përmenon që janë të mjaftu, ku po e din ti që munën për me konë që? Po, e ka me gjallin atje në Gjermani. Gjallin e kinë Gjermani? Me vizë. Me vizë, edhe pa, e ka rrugën 5.000 euro? 5.000, muj, mi qërë mua ka 200. Ka 200 euro 200? Po. A për kitë mjaftush me ti atje? Po. Apo menon gjalli me të marrë edhe ty atje? Po, edhe një mujt ditë shkoj. Edhe një mujt ditë shkoj? Po. Atje e merë 5.000 evra mujnë, edhe ka për vetë edhe për familje. Po, e kom në gjallin atje në Gjermani? Gjallin e kinë Gjermani? Me vizë. Me vizë, edhe pa, e ka rrugën 5.000 euro? 5.000, muj, mi qërë mua ka 200. Apo mendon që ka punë mjaftushën, por rinia nuk po doj me punu? Ja, me pas punë punoj rinia. Janë të shpia vetë ditë për ditë, shkojnë punë, kthejnë të shpia. A tëre, pse po e lojnë vanin e vanë? Pse, pa punë. Pa punë. Me... Pa parë. Po menon që atje është puna ma e mirë, të ardhat ma mira. Ma mirë, atje e merë 5.000 evra mujnë, 1.000 banesë, 500 i hanë, jesin 3.500 evra në gjepë, edhe ka për vetë edhe për familje. Po. Edhe po menon që janë të mjaftu, ku po e din ti që munën për me konë që? Po, e kom në gjallin atje në Gjermani. Gjallin e kinë Gjermani? Me vizë. Me vizë, edhe pa, e ka rrugën 5.000 euro? 5.000, muj, mi qërë mua ka 200. Ka 200 euro 200? Po.